الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يا عين يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الكلام كلام الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلن دريمت لا دريمت إتاكو إنفتم الله عز وجل أتفلن دروين برتي فال يذنديم كركويم سلوات السلامة برشن ديجتونا يدرقوين محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم familjes të ti, shokëve të ti dhe gjitha ta të cilët e ndjekin shëmbëftyrën e ti, të ndëruar gjemat. Sikur që e dini sot, është dita e bajramit, dita e kurban bajramit, dita e fest, dit feste, fest për musliman, gzim për musliman, anën bar botës, të gjithë musliman, ditën e sotshëm, e festojnë kurban bajramin, e adhurojnë Allahun Gjele Gjelaluhu me adhurimet e ndryshme. Për këtë, kjo është mëshira Allahu Gjele Gjelaluhu që e ka për këti umetit. Tregon, Enes ibn Malik radiallahu anhu thot, ne në gjahilijet i kemi pas dy dit që i gëzojshme ato si fest i kemi bak. Po masi që erdi pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në Medine, atëher tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, se Allahu Gjele Gjelaluhu ju shëndroj, apo ju ka ndru me dy më të mira, dita e fest e fitur bajramit dhe kurban bajramin. Kjo të regon se dini islam, kjo të regon se Allahu Gjele Gjelaluhu dhe më shiren Allahu Gjele Gjelaluhu, se në feni feja islame është feja mesatare, nuk është ajo që i ndalon gjitha senet, dhe nuk është ajo që i toleron gjitha senet. Do me thënë, i ka kufit e veta, si kur që ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, inna Allah hadde dhe hududen fela ta'taduha, vërtet Allahu Gjele Gjelaluhu i ka vënu kufit, mos i te i kaloni kufit, po ashtu në kalon dit që të gëzohemi, prej gëzimeve është festa e bajramit, po ashtu e kemi hadithin tjetër të cilët, në kone pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, rëpreshat këndojshin në gjamin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam dhe losnin, luanin në gjamin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam aty dhe kjo të regon se dita e bajramit apo festa e bajramit është fest, është gëzim që duhet çdo musliman të gëzon këtë Allah musliman o ti që Allahu Gjele Gjelaluhu të ka furnizu që ta veshish teshen e rrën ditën e sotshëm O ti që Allahu Gjele Gjelaluhu të ka furnizu ty dhe familjen tënde, kujtoj ata fukarat, kujtoj ata njerëzit të cilët nuk kam pas e qka të veshin, kujtoj ata jetimat të cilët nuk kam pas e qka me blej, kujtoj ata jetimat të cilët nuk kam pas prinder të cilët
do të kujdesen për teshat e tyre, kujtoj atë vajz e cila nuk e ka fustanin e vet, nuk ka kushëmeje, nuk ka prind të cilët ja blen atë tesh. Pra, Bajrami duhet të jetë vezët, fes gëzimi, e jo për t'i bërë mëkat Allahu Gjele Gjelaluhu, duhet që të falenderohet Allahu Gjele Gjelaluhu, duhet të falenderohet Allahu Gjele Gjelaluhu që t'i ka dhënë gjitha këto mirësi, t'i ka dhënë gjitha këto knatësi, t'i ka dhënë që t'a veshish teshën e re, teshën e pastër për Allahu Gjele Gjelaluhu, që të zbukurohësht këtë ditë. Për atë arsye duhet muslimani që të falëndëron Allahun Gjele Gjelaluhu. Tregon Bekari ben Abdullah el-Muzani, thot bëhu numrator i begative të Allahu Gjele Gjelaluhu, se në qëse nuk i numron begatit, mirësi të Allahu Gjele Gjelaluhu, atëher keme mohu Allahun Gjele Gjelaluhu, kemu anku dhe keme mohu Allahun Gjele Gjelaluhu. O musliman, o ti musliman, o ti që i bën sejtë Allahu Gjele Gjelaluhu, për kujtoj e vlaun ton, kujtoj e vlaun ton i cili nuk ka mundësin të nësot shumë të avesh këtë teshën që këta ka furnizu Allahu Gjele Gjelaluhu. Vla musliman, dit e Bajramit është dit feste, dit gëzimi, që çdo musliman duhet të gëzohet. Po ashtu vla musliman, mos e haro vetën tane që ti largohesh me kateve, nga se shumë prej njerëzve duke mendu se është fest, apo duke mendu se do t'i afrohet Allahu Gjele Gjelaluhu, ka mundësi me i bëmë katë Allahu Gjele Gjelaluhu, tu pas me falëndëru Allahu Gjele Gjelaluhu, shkom dhe i bëmë katë Allahu Gjele Gjelaluhu. Për këtë duhet të kemi kujdes, nga se Bajrami nuk është ditë më kati, për është ditë feste, ditë gëzimi, ditë falëndërimi për me falëndëru Allahun Gjele Gjelaluhu. Tregon Hasan el Basri ju rahimahullah thot, kulle jomin la jasë Allah e fihi fëhu e id, gjdo dit që nuk i bëhet më katë Allahu Gjele Gjelaluhu, ajo është fest për muslimanin. Gjdo dit që i largohet i biri ademit më katit, ajo është fest për ta. Po ashtu dha musliman, tregon për Sufjan el Thauri ju rahimahullah, Kur ka dalë prej shtëpije për me shku me fal namazin e Bajramit, tha, së pari që e bëjmë sot, e ulim shikimin, nuk shikojmë në harame, nuk shikojmë në gjunahe, do me thonë që duhet t'i largohëm i gjunaheve. Ne si musliman, gjdo herë dhe në gjdo moment, jemi të urdhëruar që t'i largohëm i mëkateve. Ne si musliman, çdo aspekt jemi të urdhëruar nga anë Allahu Gjele Gjelaluhu dhe të pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, ti largohemi gjunaheve, mos të jetë Bajrami dit dhe stacion i mëkateve, nga se shumë njerës të cilët pretendojnë kinëse e praktikojnë islamin ashtu si shduhet, në ditën e Bajramit ndështë apojnë ma tje për mëkate. Për këtë arsye, Bajrami është dit fest, jo ditë mëkate vla musliman. Po ashtu tregon se Hasani ibn Abi Sinani thot, masi që është kthy prej Bajramit, gruja e ti i tha, sa femra e ki par rrugës, vallahi thot, qysh kom dalë prej Bajramit dhe qysh jom kthy vëtë me kom qyrë gishtin tim, nuk kom qyrë majtas djaltas, nuk kom pa asgjë rrugës për vetë se që e kom rruj qikimin tim. Pra, edhe ne si musliman, duhet të ulim shikimin ton, duhet të kujdesemi për shikimet tona, masi që ata në atë ko, ju kanë rujt shikimin, ju kanë rujt haramit, atëherë ne duhet edhe më tepër të ruhemi, duhet të kujdesemi nga haramet, nga se në qëse i bëjmë haram, atëherë nuk kemi me pas bereqet, o la musliman, Bajramin duhet të festojmë, me ibadete, me adhurime që kemi ndaj Allahu Gjele Gjelaluhu. Ja pra, kjo është kurban Bajrami, me cilin njeri ju i afrohet Allahu Gjele Gjelaluhu me therjen e kurbanit. Muslimani me këti afrohet Allahu Gjele Gjelaluhu, kur e therë kurbanin e vetë. Tregon, Hasan el Basri ju rahimahullah thot, Ibnu Adem, el jom dajfuk, thot oj birja demit,
Dita e sotshme është mysafir të këti. Pritë mirë këtë mysafir, se vallahi, kjo mysafir ka mundësi me fol fjallë të mira për ty ditën, nese kur të dalim për Allahu Gjene Gjelaluhu, po ka mundësi me fol edhe fjallë të këqia, kur të dalim për Allahu Gjene Gjelaluhu, ka dhënë, o i birë Ademit, kjo dita e sotshme është mysafir të këti. Pritë, po ashtu, ka thënë edhe nata është mysafir të këti. Pritë edhe me thënë se qka do t'jep, qfar lajme dhe qfar t'lavdata do t'jep kjo ditë për ty dhe për mu. Ibn Rajab al-Hambali, rahimullah, thot, i menqëri, apo i lumëturi është a i cili i shfrytëzën sezonat e adhurimit, si për shemull Ramazanin e shfrytëzën bajramin, fitër bajramin apo kurban bajramin, gjdo herë që është, puna për mu adhuru Allahu Gjele Gjelaluhu mundohet për t'i shvizuar këto, për mi afru të Allahu Gjele Gjelaluhu. Dhe zër musliman, si kur që e tim pra, sot është dita e kurban bajramit. Pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, hadithin të cilën e transmiton Bera ibn Azib radiallahu anhu thot, se mi'tu Rasulullah sallallahu aleyhi vësallem jakhtub, fekal, inna awwal ma nabda'u fi jumina hadha, أن نصلي ثب براء بن عازب رضي الله عنه ما بارج تفيضوي تبنك الدين تونين أستفالي نمازين بيرامي سيكور كمي فالور ني تفالي نمازين بيرامي بستاي تكثيه من أشتبي تونا ذي تثيرم قرباني شتو كاچن پيغامير صلى الله عليه وسلم شتو كاچن پيغامير صلى الله عليه وسلم أفالت نمازين بيرامي pasta ju këthën të në shtëpineve dhe e thërë të kurbanin. Kishtë arë një njeri të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem dhe i tha ja Rasulallah, thëtun në fa e preva kurbanin tim, para se të dalim e fal namazin, kisha dëshirë që në shtëpin time të prejet kurbanin me i pari. Nuk e ka pas një jetin e keq, nuk e ka pas qëdhimin e keq, por ka dashmi ju afru të Allahu Gjele Gjele Aluhu, por pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem tha duesh me vre dhe një, se nuk është koha e prerjes, nuk është koha e therjes. Pejgamberi a.s. tha, spari do me thënë e falim namazin, pas ta shkojmë dhe e therim kurbanin ton. Dhe zë muslimen, për sa për informat, ata të cilë dëshirojnë pra, apo kam bo një të prim kurbanin, si ku që kam thënë djetartë, ndahet me tre pjesë. Një pjesë mundet të lihet për vetën e vetë, një pjesë të ndahet për komshit të afërmit, dhe pjesa tjetër të shpëndahet për fukarat të varfërit. Po ashtu është edhe një mendim, se ndoshta njerëzit nuk kanë mundësi çdo herë me ngrën mish, atëherë mundet me lënë kurbanin edhe kretë për vetën e vetë, për familjen e vetë. Ndështë ta nuk ka mundësi më mas Ramazanit, mas 2 apo 3 muje me ngrën mish, për atë arsye kam thëmë, mundët njeriu që me lëmë kurbanin edhe krejt për vetën e vetë. Pra, ata të cilët kam bën i hetë me prej kurbanin, mundën dhe me thëmë, me lëmë një pjesë për vetën e vetë, një pjesë për menda dhe një pjesë për fukarat. Kjo është mënyra më e mirë, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka preferu që njeriu të hanë prej kurbanit të ti. Po ashtu vlazë musliman, bajrami apo festa pse vjen, vjen mas do përfundimit, mas do përfundimit të mirë, mas do përfundimit të mirë që vjen, atëherë mas asaj vjen bajrami. Si për shembull, mas Ramazanit vjen fitër bajrami, pse? Se ka qenë punë mirë, një mujtit e ki adhuru Allahun Gjene Gjelaluhu, një mujtit e ki bo Allahun Gjene Shanuhu i badet, pastaj ka arë koha që të gëzohështi me fitër bajramin, po ashtu, masi që kanë qëndru, njerëzit dje në Arafat, e sot ka arë dita e kurban bajramit, për më gëzu musliman, për më adhuru Allahun Gjene Gjelaluhu. Dhe me thonë, mas dhe punët mirë, atëherë vjenë, një fest, ajo është festa e kurban bajramit, apo fitër bajramit. E lusim Allahun Gjele Gjele Aluhu, që i badetet, adhurime që i krymë, të na pranoj,
لوسم الله جل جلاله رينين تون تاوزين روغن ادري لوسم الله جل جلاله چي باديتر اضوريما چي كريم جات كتير ديتوه اذا اتاتا تسلاتي كمي كري ان شاء الله جل جلاله نبرانون لوسم الله جل جلاله تتسموري تانتي شروي تفديكوري تانتي مشروي وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين. ربنا خلا أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق تجمعنا أحبة بالأهل والرفاق كالمنبع الدفاع فدهبنا تزعر للناس في إشفاء يعيد يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق تجمعنا أحبة بالأهل والرفاق تأمرنا برحمة كالمنبع الدفاع.